Lufta e fundit në Kosovë ka patur një bilanc të tragjik. 13.500 persona janë vrarë ose zhdukur nga regjimi Slobodan Miloševićit. Gjatë viteve 1998-2000, në një aktivitet për dëmet të luftës së fundit, institucioni i avokatit të popullit të Kosovës bëri të ditur se nga të vrarë dhe të zhdukurit, 10.000 ishin civil, mes të cilve edhe 1.133 fëmijë. Ende vazhdan të mbetet e pa ditur fati rreth 1.600 personave, mbi 1.600 personave të zhdukur. Në varrezat masive në Serbi, dhe në vitin 2021 janë gjetur rreth 950 trupat e personave që janë zhdukur në Kosovë. Për llogaritën afër rreth 20.000 viktima të dhunë seksuale, mbi 2.000 persona janë dërguar në mbajtje në burgjet në Serbi pas përfundimit të luftës. Bajram Çerkini nga Qendra Burimore për Personat e Zhdukur ju bëri thirrje e udhëheqësve të shtetit që të punojnë më shumë në zbardhjen e fatit të personave të zhdukur. Rahatoni poblin me këtë dhimbtën të cilën nuk mund me flajnë sa duhet. Shumë rolle për meni djolin. Kur më bjen men për ato nona që ja u kanë morë në prahen fëmive. Tëri kur, na, thumë, kanë alavru krejtë Kosovë. Që atë ku onë besoj që janë 8 vetë, me djolë tamin, nuk është gërmu ende. Si pas ekspertëve, ndërkohë gjatë luftës janë shkatëruar rreth 120.000 shtëpi dhe dëmet materiale kapin shifrën e 22 miliard eurove.